është... Nuk votova sepse të paktën në Tiranë, ku, ku unë jetoj dhe jam e regjistruar si zgjedhës, nuk shoh alternativë. Nuk, nuk pash, dhe më thënë, në zgjedhët e... Po këtë herë kishte edhe më shumë, kishte 7 kandidatë. Jo, për mua nuk më thoshte asgjë asnjëri. Tu që kam qenë pak indiferent, por nga aq pak sa kam parë... Jo, pas, pas një dimendim, fal që po bëj barazim. Nga aq pak sa kam parë kur ndroja kanalet e televizorit, që më shfaqeshin pa dëshirën time, ose në rrjetet sociale, ke parasysh që të dalin ato njoftimet e reja, pa i zgjedhur ti, kam kuptuar që ka qenë fushata më banale në historinë e Shqipërisë. Kur dëgjoja Raman që fliste për gomerët e për kuajt, po ashtu e vendosej. Gjithkohës që këndonte e kërcente Tallava, e pastaj u bën si Arusha cirkut gjithë, me Taulant Balle, me Erion Velie e gjithë, po kërcenin si Arusha cirkut kur shkonin për deputakuar zgjedhësit. Fillova të mendoj që kjo ishte një paljaçate e pashembullt, e pa precedent. Nga ana tjetër ti ke drejt që opozita mund të përqendrohej më shumë në, në ofertën e vet. Por në momentin që Rama ishte figura qendrore e fushatës Partisë Socialiste, duke të ridikuar arsyeshme që sulmoi Rama. Tani, sepse Rama e reduktoi zgjedhjen midis vetes dhe Berishës, nuk është se dhe foli Rama për Meta. Dhe Metës, nuk është se foli Rama për, për projekte. Po, Rama tha që unë do merem politikisht me ata. Pra unë merem me të mdhejt, ju boni fushat, ju tiret, me që ishin kërëbashkjake. Po, pra, po, po, s'ka fituar njëri me, me, me projekte. Po, pra, po, po, me projekte. Ore, po, s'kishtë projekte a sfera palë. Exakt, pra, s'kishtë projekte a sfera palë. Para që janë pagur. Nuk është të u konkuru me projekte dhe njerëzit kishtë. Dhe në fakt, njerëzit, njerëzit kam përshtypjen që duan atë më kërcimin e Taulant Ballës edhe të Ramës, më kur, se po të ishte do kërkonin, do i thonin, do i kapin me druj, do i thonin një, un kam hallet tjera ti vjen kërce këtu te un. Jo, pra njerëzit nuk është prandaj un thash niveli të shoqërisë. Ah, po erdhëm te përfaqësia. 1000 veta po 2000 veta që mbledh qeveria, qeveria mund të mbledhë në çdo kohë, 2010.000. Kush jam? Kush është referenca? Jemi ne që nuk votojmë. Okej, pra, ne që nuk votojmë, po vazhdojmë të shumohemi, pra po bëhet më shumë si më i madh. Po duket se edhe këtë herë ushtuam. Po pra ushtuam me 2-300 mijë.